A dini se në një prizë të zakonshme shtëpie që përdorim për të karikuar telefonin voltazhi është 220 volt. Një linjë elektrike tensionit të lartë që siguron energji elektrike për dhjetëra ndërtesa ka një tension prej 100.000 volt. Ndërsa energjia një goditje rrufeje është më shumë se 10 milion volt. Për më tepër, temperatura e vetëtimës është pothuajse dy fishi i temperaturës në sipërfaqen e diellit. Kjo ngarkesë pabesueshme fluturon me një shpejtësi prej vetëm 2 herë gjysmë më të ngadalt se shpejtësia e dritës. Tani imagjinoni se çfarë ndodh me një person kur rrufeja e godet. E po më lejoni t'ju them se shkarkimi kalon nëpër trup në 1/100 e sekondës. Rrufeja mund të ndalojë zemrën dhe të prish punën e të gjithë sistemit tonë nervor. Mund të mos e kuptoni se çfarë ka ndodhur në fillim. Ndoshta do të humbni vetdijen dhe trupi juaj do të jetë në gjendje shoku. Çdo ditë ndodhin disa milion vetëtimë në botë. Por për fat të mirë ju keni pak shanse për të goditur nga një e tillë. Shanset që rrufeja t'ju godas janë rreth 15.300 me një. Rreth 20.000 njerëz goditen nga rrufeja çdo vit. Gjasat që rrufeja t'ju godas dy herë janë edhe më të vogla. Dhe cilat janë gjasat që ju të goditeni nga rrufeja 7 herë gjatë gjithë jetës suaj? Duket e pamundur, por një person e përjetoi vërtet. Emri i tij ishte Roy Sullivan. Ai lindi në vitin 1912 në Green County, Virginia, në një familje të madhe me 7 fëmijë. Roy ishte një djalë i zakonshëm dhe nuk ndryshonte nga vëllezrit dhe motrat. Por për disa arsye, elementi natyror e zgjodhi atë plot 7 herë. Në vitin 1936, ai filloi të punonte si rojtar në parkun kombëtar Shenandoah. Atje rrufeja e goditi 7 herë gjatë 35 viteve. Aksidenti i parë ndodhi në prill të vitit 1942. Atë ditë filloi një stuhi e fortë. Roy u strehua në një kull të re zjarri ku ndërtuesit nuk kishin instaluar një shufër pritëse rrufesh. Rrufeja goditi disa herë ndërtesën. Një zjarr masiv filloi brenda dhe Roy vrapoi jashtë. Sapo ishte disa metra larg strehës, rrufeja i goditi gishtin e këmbës dhe i dogji një vrim në këpuc. Hera tjetër ndodhi 27 vjet më vonë, në korrik 1969. Roy ishte duke punuar në parkun kombëtar. Ai pungiste një kamion nëpër terrenin kodrinor kur filloi një stuhi. Rrufeja e goditi nga dritarja e hapur e makinës. Shkriptima i dogji vetullat, qerpikët dhe i preku pak flokët. Roy humbi ndjenjat dhe makina vazhdoi të lëvizte. Makina u ndal në buzë të një shkëmbi. 15 minuta më vonë, Roy erdhi në vete. Një vit më vonë, në korrik 1970, ndodhi hera e tretë. Moti ishte i mirë, por brenda pak minutash, disa re të dendura mbuluan qiellin dhe filloi një stuhi. Rrufeja goditi një transformator pranë Royt. Burriku sa më shpejt, por nuk mundi t'ia rratisaj as kësaj here. Rrufeja i goditi shpatullën. 2 vjet më vonë, në vitin 1972, rrufeja goditi Royn për herë të katërt, ndërsa ishte duke punuar në stacionin e parkut kombëtar. Rrufeja i vuri flakën flokëve dhe Roy vrapoi për në banjë, ku mori një peshqir të lagur për të shuar flakët në kokën e tij të djegur. Që nga i moment Roy filloi të dyshonte se një forcë e keqe e padukshme e kishte ndjekur atë. Ai filloi të mbante një shishe me ujë për të shuar zjarrin në rast të një goditje tjetër. Goditja e pestë ndodhi sërish në parkun kombëtar. Ndodhi në vitin 1973. Roy u pengua mbi një gur dhe u rrëzua. Në atë moment, ai vuri re bubullima në qiell. I friksuar, ai vrapoi drejt kamionit, hyri brenda dhe u nis me shpejtësi. Roy shkoi sa më larg atij vendi. Më pas, ndaloi dhe doli nga makina për të parë se ku ishte stuhia. Dhe në atë moment, rrufeja goditi sërish. Ajo i kaloi përmes krahut të majtë dhe këmbës së majtë dhe i vuri flakën këpucës. Roy shpejt u ngjit përsëri në kamion dhe shuajti zjarrin duke përdorur shishen e tij të ujit. Në vitin 1976 ndodhi rasti i gjashtë. Roy po ecte përgjatë një shtegu në park rreth 1500 metra larg vendit ku rrufeja goditi herën e fundit dhe më pas u shfaqën përsëri rreth e stuhisë. Rrufeja shkëlqeu dhe goditi Roy në pëllëmbën e dorës. Pas goditjes së gjashtë, ai filloi të dyshonte se diçka nuk ishte në rregull me parkun. Pas 40 vitesh punë, Roy më në fund vendosi të largohej. Më në fund, ai shpresonte se rrufeja do të ndalonte ta ndiqte, por e kishte gabim. Në atë kohë burri ishte bërë tashmë një njerëz i famshëm, por një famë e tillë nuk e la të shijonte jetën. Njerëzit kishin frikë të ishin pranë tij sepse besonin se rrufeja mund t'i godiste në çdo moment. Gazetarët i dhanë Roy Sullivan pseudonimin Spark Ranger. Sigurisht burrit nuk i pëlqenin të gjitha këto dhe ndihej shumë i vetmuar. Por përveç këtij problemi, ai vuante edhe nga frika e vazhdueshme dhe ndjenja e përsekutimit gjatë gjithë kohës, priste që në çdo moment ta godiste sërish rrufeja. Për fat të mirë, ai ishte i martuar, e shoqja e mbështeste dhe ndihmonte në çdo gjë. Pasi la punën,
Roy vendosi të transferohej me gruan e tij në qytetin e vogël të Dooms, Virginia. Kishte kaluar vetëm një vit pa aksidente. Më pas, më 25 qershor 1977, Rrufeja e goditi sërish Royn. Ai shkoi për peshkim në pellgun lokal herët në mëngjes. Peshkimi po shkonte mirë, por qielli ishte i mbuluar me re. Roy menjëherë ndjeu se do të kishte një goditje tjetër. Ndihej njerëz shufuri në ajër dhe qimet në krahun e tij ngriheshin nga fundi. I gjithë trupi i tij ishte i tensionuar. Rrufeja e goditi Roy në kokë, duke kaluar përmes gjoksit dhe stomakut. Burri vrapoi drejt makinës së tij për t'u mbrojtur. Në atë moment, një ari i uritur doli nga pylli. Ai u afrua kovës me peshk të Royt për të marrë të gjithë troftën që burri kishte kapur. Roy doli me vrap nga automjeti me flokët në kokë që digjeshin për të përzënë kafshën. Pas goditjes së 7 të Rrufes, ai humbi dëgjimin në veshin e tij të majtë dhe e kuptoi se nuk mund të fshihej nga Rrufeja askund. Edhe gruaja e tij kishte frikë tani të ishte me të përjashta gjatë një stuhie. Një ditë ajo ishte duke varur rroba në oborrin e shtëpisë, kur Roy doli nga shtëpia për ta ndihmuar. Pak minuta më vonë, Rrufeja goditi gruan e tij. Fatmirësisht ajo nuk mbeti e lënduar rënd. Pas kësaj, përveç frikës dhe vetmisë sociale, ai po ndihej edhe fajtor. Sigurisht shumë mjek dhe shkencëtar u përpoqën ta ndihmonin Royn, por askush nuk arriti të gjente arsyen pas këtij fenomeni të çuditshëm. Sipas shkencës, çdo herë ishte thjesht një rastësi. Matematika dhe fizika ishin të pafuqishme këtu. Me përgjigje të tilla nga shkencëtarët, Roy besonte se forcat e padukshme po e ndiqnin ose se fati po e ndëshkonte për diçka. Ndoshta përgjigja qëndron në të kaluarën e burrit. Shërbimi i parkut kombëtar dhe mjekët dokumentuan të 7 herët kur ai u godit nga Rrufeja, por ishte një herë tjetër e 8 që nuk mund të konfirmohej. Sipas Royt, Rrufeja e goditi atë në rininë e tij, kur ai po ndihmonte baban në kopësht. Ndoshta në atë moment Rrufeja ndryshoi diçka në trupin e tij dhe e bëri atë më tërheqës për goditjet e tjera në të ardhmen. Vetëtima zgjedh gjithmonë rrugën e rezistencës më të vogël. Grimcat e akullit të shiut dhe borës bashkohen me njëra tjetrën brenda një stuhie. Ky proces rrit çekuilibrin midis së reve dhe tokës, duke ngarkuar negativisht shtresat e poshtme të reve. Gjërat poshtë si pemët dhe toka ngarkohen pozitivisht dhe krijojnë një çekuilibër tjetër. Natyra përpiqet të korrigjojë këtë çekuilibër midis dy ngarkesave të kundërta, duke kaluar një rrymë elektrike nëpër to. Ndoshta natyra ndjeu një çekuilibër të ngarkesave në trupin e Royt dhe u përpoq ta rregullonte atë. Por pse u godit në një interval prej 1 deri në 2 vjet? Përveç kësaj, më shumë se 20 vjet kaluan mes goditjes së parë dhe të dytë. Shkencëtarët ende nuk mund të shpjegojnë se çfarë ndodhi me të. Ndoshta Roy ishte thjesht tërheqës për Rrufet. Siç mund ta merrni me mend, Roy Sullivan u rendit në librin e rekordeve Guinness si personi i goditur më së shumti nga Rrufeja në botë.